Profesorit të Bardh Rugova, profesorit gjuhës Shqipe, për të kuptuar më shumë kuptimin e kësaj shpreje. Oh. Profesor, përshëndetje, faleminderit që je bashkë me ne. Faleminderit për interesimin dhe për ftesën. Profesor, fjala balotazh, nga rjedh, cili është në fakt kuptimi plot i saj? Po, tash është bërë një prej fjalëve më të rëndësishme në kohët e fundit, nuk është në fjalorin e vitit 1980, fjalorin e gjuhës së sotme shqipe. Çuditërisht, kam shikuar dhe nuk e kam gjetur as të fjalorin etimologjik i Kolec Topallit, dhe ishte por me një kuptim krejt tjetër fjala ballot te fjalori i Mehmet Elezi. Kuptimi i do të thotë bëhet fjalë për një hyrje të re të viteve të fundit në Shqipen, për shkak të edhe të ndryshimit të sistemit të zgjedhor përgjithsisht, dhe ka kuptimin e asaj si një lloj play-offi i zgjedhjeve. Do të thotë faza shtesë e votimeve për ta përcaktuar fituesin në mesin e disa kandidatëve më potencial më të. Por ju po ashtu interesuat ta dini etimologjinë e fjalës. Profesor, nëse po më dëgjon, unë bëri përshtypje që në mënyrën kur e spjegove si një lloj play-offi, prapë me një fjalë, do të thotë, cili është ndoshta një fjalë korrekte në gjuhën shqipe që do të mund ta zëvendësonte këtë apo nuk kemi të tillë? Është huazim, pa tjetër, nuk do të mund të zavendësojmë si term teknik, termit të cilin ne kemi është ajo që e përdorim në popull kokrën, goglet. Dhe vërtet, fjala balot dhe prej atje dhe pastaj balotaj, prej balota, vjen e tillës si gogl, kokër. Në kuptimin, nëse më lejohet, do të kisha mundur të shpjegoj për shembull në kohën në mesjetën e vonë votimet të cilat janë bërë në, po e zënë, në zonat e Benedikut atje, janë votuar me gogluça, me gogla të vogla, të cilat kanë pasur në ngjyra të caktuara dhe parësisht për çka është vendosur, për shembull, a ka më shumë të kuqe apo të verdhë apo të gjelbërta, dhe në bazë të kësaj është përcaktuar fituesi. Kjo është edhe origjina e fjalës. Dhe pastaj siç e shet fjala ballotazh, e shohim se është një neolatine dhe konkretisht nga frangjishtja, e cila po e zëm ka hyrë në anglishtën tek në shekullin e 19, edhe përderisa është edhe në anglishtën mund ta shohim se është në të vërtetë një term teknik, të cilin e përdorim në të gjitha gjuhët e tjera. Pra si term teknik nuk mund ta zëvendësojmë momentalisht, por në jetën e përditshme është kjo kuptimi i drejtë për drejtë të cilin e ka, me qitë kokrën ose goglen. Me qitë kokrën, do të kenë këtë mundësi me 14 nëntore dhe shumë qytetarë në 21 komuna, kur do të kemi një përbalje të tilë në balotaj. Profesor, krejt në fund, para se të shkëputem, të lutem, vetëm dua të marrë nga ju një rekomandim, se cili do të ishte sugjerimi juaj të një fjali që do të ishte më përshtashme të përdoret në këtë fazë për raundin e ri të zgjedhjeve, apo i tilë, një raund tjetër zgjedhjesh? Unë do të kisha para pëlqyer termin balotazh. Shikoni, nuk mund të shpikim fjalë, nuk mund të krijohen në mënyrë të këtill të gjitha këto, sepse pastaj do të zhduken shtresimet ato të cilat ne njohim si regjistra në lingvistikë, dhe një gjë e tillë natyrisht duket si diçka e mirë se po e mbrojmë gjuhën, por në të vërtetë vetëm se do ta vështirësojmë komunikimin. Po e falenderojmë profesorin për gjithë këtë shpjegim të dhënë sot pikrisht këtu në Infomagazin lidhje me këtë shprehje që me domos do të jetë shumë e përdorur këtyre ditëve. Profesor, faleminderit, punëmbar. Faleminderit edhe juve. Faleminderit profesor. E në balotazh do të jetë askuka